Në 24 orët e fundit në Republikën e Maqedonisë së Veriut janë regjistruar edhe 4 të vdekur nga COVID-19, duke çuar në totale numrin e viktimave në 38. Po ashtu janë regjistruar edhe 26 raste të reja me koronavirus dhe në total janë 854 persona të infektuar. Dhe për të na informuar në shumë në lidhje me të rejat më të fundit nga koronavirusi në Maqedoninë e Veriut, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me korrespondenten tonë në Shkup, Ferikan Iliazi. Ferikan, të përshëndes. Maqedonia ditë pas ditë, të paktën le të themi gjatë kove të fundit, po regjistron gjithnjë më shumë shifra të cilat nuk shfaqin dhe aq optimizëm për sa i përket numrit të infektuarve apo edhe viktimave. Vetëm ditën e sotme janë regjistruar 4 persona që kanë humbur jetën nga COVID-19. Po Bruna, dhe për këtë shkak, dhe për shkak të numrit të vogël të personave që ruan në krahasim me ato që po infektohen dita ditës, do me thënë, Ministria e Shëndetësisë, në fakt qeveria, ka vendosur çdo ditë më shumë po vendos masat rrepta. Prej ditës së premte do të ketë karantinë të plot deri të martën, periudhë kjo kur festohen Pashkët ortodokse, në mënyrë që të ndalohet ose të dekurajohen qytetarët që të dalin. Dihet që gjatë festave zakonisht ka më shumë lëvizje, ka më shumë blerje, përgatitje të familjeve, dhe për këtë shkak edhe pushteti ka marrë iniciativë që paraprakisht t'u bëj me dije që nuk do të mund të lëvizin lirshëm. Dihet se deri tash, deri në ora 16:00 i kishim orë të lira në të cilat mund të dilnim, ndërsa pas orës 16:00 fillon të ora policore. Dhe më thonë, dal nga dal, gradualisht, masat sa vine po ashpërsohen, kjo përshkak të numrit të shumë të lartë të infektuarve, dhe është paralemruar se mund të ketë edhe karantinim të plot, mos të ketë as një dit të lirë, vetëm qytetarë të cilët janë me lejet posaçme të mund të lëvizin, nëse situata vjen që numrat në mënyrë drastike fillojnë të rriten, ndërsa ka shenja shumë qarta që numri vazhdimisht po rritet, dhe por të paktën për deri më tani, qeveria thot që kanë kontroll situatën, se ka kapacitetet mjaftueshme ku mund të shtrohen të infektuarit dhe ka ekipe mjekësore, por do duhet që ta shohim në vepër, nëse vjen deri tek ajo që numri të rritet tej mase, duhet shohim nëse ekipet mjekësore mund ta përballojnë situatën. Të falenderoj Ferikan për raportimin e drejtë për drejtë nga Shkupi.